Kalojmë pak në Lezhë, tek Gjergji Figuri në këto momente, të flasim pak se çfarë ndodh në Lezhë, sa i takon rindërtimit dhe sistemimit të banorve që u dëmtuan nga tërmeti. Gjergji, të përshëndes. Përshëndetje, kanë qënë gati 500, 470 ca, gati 500 banor të dëmtuar nga tërmeti i dy viteve më parë në Lezhë. Di që ka rindërtime në Lezhë, sa prej njerëzve janë sistemuar? Në fakt për njës nga pjesa jote fundit dhe mund të themi që vetëm një familje dhe në këto momente që flasim është akomoduar në banesën e rejtë. Që për do të thotë se të tjeret e ndë presin nga rindërtimi kryesisht në qytetin e Lezhës ku ka patur rindërtimin e palatëve. Bëtë fjalë për shembin e 8 palatëve dhe akullisht për ndërtojnë 6 të tjë dhe pyte që në fakt për në dhejtorit 120 familje të mund të hynë në shtëpitë e tyre, por që sigurisht ky proces do të vijë deri në muajin shkurt të vitit ardhshëm për sa i përket banorëve të pallateve në qytetin e Lezhës. Ndërkohë duhet të thënë që në fakt janë gjithsej 418 bonuse qiraje që u jepen qytetarëve të bashkisë së Lezhës për të strehuar pasi shtëpitë e tyre kanë pasur dëmtim. Ajo që duhet theksuar në fakt është një situatë tjetër që lidhet kryesisht me zonat rurale ku pavarësisht se u paguajnë qirat për strehim, pjesa më e madhe e tyre nuk është larguar nga çadra, kontenieri apo edhe nga vetë zona. Kjo për një arsye shumë të tjerë, sepse kanë pamundur për të braktisur fshatin dhe bankin dhe gjithçka që kanë aty ndaj dhe ka ardhur kjo vështirësi dhe pavarësisht se marrin një bonus qirajet, një pjesë e tyre vazhdon të qëndrojnë në kontenier apo në çadër. Ndaj edhe në statistika që paraqiten nga bashkitë, rezulton që të mos ketë asnjë familje në çadra apo në kontenier. Në fakt, janë mbi 4.000 banesa që janë dëmtuar nga tërmeti 26 nëntorit, por që fatmirësisht vetëm një pjesë e vogël e tyre, 424, kanë qenë të DS4 dhe 13 të shkallës DS5, pra një numër më reduktuar kësa e përket të rrezikshmërisë apo të shpallës e pabënueshme. Ndërkohë që ka edhe një situatë që vjen me dëmshpërblimin atyre banesave që janë shpallur të pabënueshme dhe që do të shemben, por që në fakt janë marrë përsipër për të ndërtuar nga vetë pronarët e tyre, janë 165, që në fakt në asnjë prej tyre nuk ka nisur. Dhe kjo për vetëm në arsye se ende nuk janë bërë të gjitha procedurat, për shkak se duhet patur pronësia mbi tokën, pronësia mbi objektin që shembur, dhe kjo ka hapur një tjetër problematik të madhe dhe që sigurisht ka zgjatur dhe vazhdon të zgjas situatën e rindërtimit në bashkinë e Lezhës, por që mendohet se mund të rifillojnë së shpejti disa prej këtyre objekteve tash janë shembur dhe janë në fazën e rindërtimit, por që sigurisht do të duhet ende kohë për të pritur dhe për të parë shtëpitë reja të këtyre banesave të dëmtuara dhe këto familjarë që duan të hynë në shtëpitë tyre. Çfarë do të thotë se këtë dimër në zonat rurale dhe banesat që janë marrë përsipër për të rindërtuar nga vetë pronarët e tyre nuk do të jenë të gatshëm për ta. Ndërkohë do të jetë krejt të kundërta, le të themi me një pjesë të pallateve në qytetin e Lezhës, ku tashmë janë shpërndar le të themi apartamente për 86 familjen e lagjën Deslidhe të Lezhës, pritet që brenda dhjetorit të shpërndarën edhe apartamente sipas një shorti të hedhur edhe për disa apartamente të tjerë në lagjën Gurra, por edhe në lagjën Skënderbeg të qytetit të Lezhës, ku aktualisht janë në rindërtuar këto apartamente pallate. Gjergji, më dëgjon tani? Nuk të më dëgjon tani. Okej, një pyetje të lutem. Është gjithmonë problem, e kemi diskutuar dhe më herët me njërë pas tërmetit, për familjet që jetojnë në fshat, sepse natyrisht dhe i kuptojmë të gjithë që nuk mund të braktisin tokën, nuk mund të braktisin baktin, nuk mund të shkojnë të jetojnë diku tjetër, se e kanë jetën e tyre të lidhur me bujqësin, të lidhur me këtë. A ka patur një diskutim, kërkes, apo edhe në një loj mundësi zgjidhje që të rindërtojnë nëse riparohen shtëpit aty ku i kanë patur, pra ku i kanë, në fshat? Se nuk mund t'i marrë shka fshatit, t'i qosh diku në i vënd tjetër dhe të pretendosh të jetojnë, se s'kanë me shka të jetojnë.
Juve është dakord dhe shtëpi do të përrinë tona aty ku kanë qenë më përpara. Mirë po, pjesa më e madhe nuk kanë proptim të token apo nuk kanë patur dokumentacionin e nevojshëm për banesit që duhet të shembur. Kjo ka sillur vështirësi dhe gjithë themi problematiken e banorëve të zonave rurale që do të përfitojnë nga rindërtimin dhe do të marrin kompensimin me para për të rindërtuar, por kalla nga ta familje që në fakt kanë besuar rindërtimin bashkisë lezës, pra nuk kanë planuar të marrin para, por do të marrin vetëm shtëpinë në përfundim të saj. Pra, në zonë naturale, në gjithë e janë në pak, e teksova që në pak, banesa në zonë naturale që do të shëmbën, dhe të rindër tonë nga fillimi sërisht, është gjetur, në temi, kjo zgjidhje, por që janë procedurat ato që përbënojnë nga edhe të dimer ato nuk do t'i kenë shtëpit e tyre të reja. Raportim nga Lezhë. Faleminderit, ishte Gjergj Figurin, Lidhje të Drejtë për Drejtë.